tjetër talent shqiptar ka mahnitur Gjermanet me vokalin e ti. Ai në fakt ka qenë pjesë e The Voice Kids në Gjermani, ka fituar The Blind Audition dhe ne sot e kemi përmjet Skype-it bashkë me maman e ti, Bjorn Shabanaga dhe Esmeralda Shabanaga. Javë mirëseardhjen, përshëndetje dhe mirëmbrëma. Përshëndetje Edi. Përshëndetje, kënaqësi. Ju falenderojmë ne për ftesën. Faleminderit ju që keni pranuar. Bjorn, si je? Shumë faleminderit. Komplimenta për performancën, për arritjet që ke pasur në një moshë kaq të vogël, duket sikur rruga është ndritur, rruga e muzikës është ndritur për ty apo jo? Po, edhe unë mendoj që në këtë rrugë të muzikës të vazhdoj sa më lart më. E kuptoj. Zonja Esmeralda, po flas pak me Bjornin, sepse dua të kuptoj pak emocionet që ka pasur ai gjatë performancës së tij. The Voice Kids në fakt është një emision shumë i ndjekur. Më tregu pak, ishte mamaja ju që të shtyu për të aplikuar apo ishe vetë? Isha unë, do më thonë, vetëvetja ime, unë gjithmonë këmbull për gjëra që duat, edhe unë këmbulla që të marrë pjesë të The Voice, të scoutings. Mami ishte pak skeptike në fillim, por unë gula këmë. Mami tha që unë më mirë të provoja vitin tjetër, sepse unë vetëm një vit kisha që e mbja kitarës të këndoja, edhe prandaj në gula këmë edhe shkova dhe scoutings. Edhe në fakt dole shumë mirë se janë gati 50.000 konkurent dhe vetëm 60 arin të kualifikohen. Dhe ti në fakt i ke bindur duke kënduar këngën Hotel California. Po, e vërtet. Prindet e mi gjithmonë, unë jam rritur me këngët e vjetra, këngët e viteve 70, 80, 80, edhe më kanë hyrë në zemër gjithë to këngë, edhe prandaj edhe në këva këngën Hotel California dhe The Voice. Këtë këngë në fakt e kanë kënduar shumë, por pse pikërisht këtë këngë? Që këngë gjithmonë të jetë një ndjesi të papërshkrueshme, është këngë një hit botëror, edhe prandaj unë zgjova këtë këngë. Je një kështu old song lover, do të thonë të pëlqejnë këngë të vjetra, po jesh vetëm 14 vjeç, ku i ke njohur këtë këngë? Do të thonë si që thash parë, prindit e mi gjithmonë i kanë dëgjuar këtë këngë, edhe unë gjithashtu. Edhe kështu. Jam rritur, Bjorni është rritur me muzikën e vjetër, ne i kemi dëgjuar gjatë gjithë kohës edhe i kemi ushqyer dashje pa dashje me këtë muzikë. E vërtet, edhe bën mirë sepse muzika e vjetër, sidomos ato kohë që dëgjon për shembull Frank Sinatra, ne di që e pëlqen shumë, është e vërtet? Po, po, shumë e vërtet. Frank Sinatra është një këngëtar shumë i vjetër si në vite, edhe është për Bjornin është një nga idhujt e muzikës. Frank Sinatra ka filluar të përpunoj të gjitha këngët e ti, njëkohësisht Bjorni po ka filluar edhe të përpunoj këngët shqiptare, sepse deri tani ka kënduar në anglisht, pavarësisht se akoma nuk është gati, dëgjon Tre Muskutierët, edhe Erandën, edhe Erandën e di që ka qef, Eranda Libohova. Eranda është vërtet idhull që në moshën 4 vjeçare e ka dëgjuar, e ka pasur ëndër ta takoj, e ka shprehur dëshirën, edhe një emision radiofonik ka telefonuar nëse mund të takonte Erandën, ka qenë një histori shumë e këndshme, kemi mundur të takojmë Erandën, dhe Eranda vazhdon të jetë për Bjornin një këngëtare e madhe, me vlera dhe për këtë arsye ndjekim gjithmonë, edhe ka filluar të punojë edhe këngët e Randës, pavarësisht se i kemi për momentin në punë sipër. Shumë mirë, i presim. Ndërkohë, meqense po flasim për artist shqiptar, e di që para se të merrte pjesë Bjorni, ju jeni konsultuar, le të themi, edhe me një tjetër artist, Gzim Mishketa. Ka qenë ai që i ka dhënë një shtys profesional kësaj radhe, pasi ju ishit pak skeptik. Është normale, sepse është një botë me shumë kritika. Para se të merrte të pjesë, ju kontaktuat Gzimin për të marrë një mendim më profesional. Çfarë u tha Gzimi? Evi, do doja unë ta sqaroja këtë gjë realisht, kur Bjorni më shprehu dëshirën për të marrë pjesë tek The Voice, isha më shumë se skeptike, sepse Bjorni ishte në hapat e parë, u kishte mësuar vetë kitaren nga YouTube tutorials dhe mendoja që The Voice është një skenë e madhe ku paraqiten fëmijë shumë të talentuar dhe shumë të përgatitur. Ne nuk kemi shumë që kemi ardhur në Gjermani, nuk kemi marrë me Bjornin realisht për dëshirat e atij, sepse kemi qenë shumë të angazhuar në punë
Dhe muzika ka qenë, si thënë, pasioni që e ka shoqëruar Bjornin gjatë kësaj kohe, ka punuar vetë. Dhe për këtë arsye, përpara se të aplikonte tek The Voice, unë doja mendimin e një profesionisti. Dhe na u gjend miku jonë Gzim Shketa, i cili me shumë dëshirë ka këshilluar, i ka qëndruar pranë normalisht nëpërmjet telefonit, sepse jemi në shtete të ndryshme, e ka këshilluar si nga ana teknike, sepse Bjorni nuk ka asnjë nuk ka pasur asnjëherë asnjë eksperiencë me profesor për punuar, edhe nga ana emocionale njëkohësisht. Dhe Bjornin e bëri të ndjehej i fort, çfarë i tha? Çfarë i vlerësoi? Realisht ne e shikonin Bjornin si një djalë që dëshiron dhe thjesht të këndonte, e shikonin që kishte vesh muzikor, por që nuk ishim të sigur nëse mund të përballonte atë skenë. Por Gzimi na siguroi dhe na tha të vazhdojmë, sepse Bjorni vërtet është i talentuar. Bjorn besoi që ka qenë një moment shumë i gëzueshëm edhe për ty, pasi gjithë ky skepticizmi prindëror, që është shumë normal, tu kthye në diçka me shumë fat. Megjithatë, këmbgulja jote nuk përfundon këtu, pasi ti doje të bëje disa kurse private në pamundësinë ekonomike. Prindit thanë prit një sekondë sa të ta diskutojmë këtë gjë, por ti prap vendose të bëje diçka për të bindur maman. Do ma tregosh çfarë ke bër? Atëherë, un kur fillova të mësoj gitarë në YouTube, unë e filloj e mora vetëm si një hobi që dhe bëja në një herë. Por, doli pastaj që unë e pëlqeva shumë muzikën, edhe këngët, këngimin, edhe prandaj, unë ngula shumë këngë të vazhdoj e këtë rrugë. Ka punuar shumë me YouTube tutorials. Edhe kjo ka qenë gjatë kohës që ne nuk ndodheshim në shtëpi, por ne ka qenë surprizë, realisht. Ne ka bërë vërtet një surprizë. Cilën këngë të këndoj që të bëri surprizë? Ka qenë një këngë, kënga e parë që ka kënduar, ka qenë kënga All of Me. Po. E John Legend. Aty u binde. Po më priste me kitare në dorë, realisht në fesha nga punë. Me thënë të drejtën kam qenë shumë emocionuar, ndoshta lodhja nga puna, ndoshta kjo e vetmia që ndjejm në një shtet të huaj, sepse na mungon shumë vendi jon. Gjitha këto gjëra na u shpërblyen në një farë mënyrë me Bjornin, i cili na ka dhënë shumë kënaqësi. Absolutisht, edhe ende ka për t'u dhënë shumë kënaqësi. Ndërkohë, unë do të ndalesha pak edhe tek fakti që Bjorni bie kitarës, edhe kitara ka qenë një dhuratë nga gjyshja e tij. Po, e vërtet. Në 10 vjetorin tim, gjyshja mua më dhuroi një kitare. Për 3-4 muajt e parë nuk është se vërtet i fillova të bje kitarës, por duke parë që kishte shumë YouTube tutorials në YouTube, unë fillova të bje kitarës dhe si pas i videove dhe si pas këngës, unë gjithmonë u rita edhe vazhdova. Edhe sot arin të këndosh dhe të bjesh kitarës paralelisht. Ndërkohë ne kemi parë dhe disa performancat të tua në Gjermani në rrugë. Po, e vërtet. Ti këndon edhe në rrugë, pra vazhdon apo ka qenë përpara? Jo, vazhdon akoma, unë kam shumë dëshirë të këndoj në rrugë, sepse është një eksperiencë prapë, sepse unë këndoj para një publiku të vërtet, jo vetëm në shtëpi. Edhe kjo prapë më ndihmon që unë ta nxjerr zërin në botë, ta përpunoj gjithmonë. Të njojnë, sepse kam parë edhe një video në fakt që një vajzë e cila po festonte ditën e fundit të beqarisë së saj, e u afrua, ja e shohim teksa po flasë, është momenti që kjo vajzë afrohet, dhe të keni kënduar të gjithë bashk. Po, ato vajzat më kërkuan të këndoj një këngë për to, edhe ishte shumë eksperiencë e bukur, shumë moment i bukur. Shumë moment i bukur, e vërtet. Qa këngë është këndon zakonisht në rrugë? Edhe, sincerisht, a rinë të nxjerrësh edhe diçka si fitim financiar? Po, atëre, si këngë, unë më pëlqejnë shumë këngët e vjetra. Edhe në rrugë, më shumë këndë këngët e vjetra, viteve 7-10, më pëlqejnë shumë, vërtet shumë. Këto janë, pastaj vinë këngët që janë pak, jo shumë të vjetra, por si Ed Sheeran, edhe
Po, këto të kohës tonë edhe që janë pak po, si që ngjajnë me po, kohët e vjetra. Po. Ti ke pasur në fakt? Po. Po, zonja Esmeralda? Po, mundohet edhe t'i alternoj pak, sepse publiku në rrugë edhe shpesh i kërkon të këndoj këngë të ndryshme, afrohen dhe shumë të rinj që duan dhe këngë të reja dhe për këtë arsye Bjorn i alternon me këngët e vjetra. Më ke bërë shumë kurioze, Bjorn. Unë dua të dëgjoj një këngë të Frank Sinatra nga ti. Është e mundur? Po, sigurisht. Atëherë do dëgjojmë Bjornin. Në fakt, për herë të parë këndon për mediat shqiptare. Kështu që e dëgjojmë. Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. Bravo Bjorni, bravo, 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 shumë, shumë bukur, shumë i ëmbël. Këtë ndonjë këngë tjetër me qënë se jemi kitarë, për shumë Hotel California, ose diçka tjetër që mund na e këndosh? Po, pa tjetër me kënaqësi. Hotel California është këngë që e ka dërguar, e ka çuar drejt suksesit, Bjorni. Okej, e dëgjojmë. Po, bravo, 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 je shumë, shumë, shumë i mirë. Bjorn, të komplimentoj vërtet për ëmbëlsinë në mënyrën se si këndon dhe me shpirtin që jep te kënga. Të falenderoj shumë që e bëre për ne këtë performancë. Ndërkohë, Bjorn, dua të vazhdoj të pyes pak edhe të kanë thërritur edhe në përzgjedhjet lokale të partisë CDU apo jo për të kënduar? Po, e vërtet. Ato donin shumë që ato më kishin ndjekur për mua në këtë rrugë muzikore, edhe më kërkuan mua që unë të këndoj disa këngë për një fushat. Gjatë fushatës, për një emocion që edhe njerëzit atje ta të dëgjonin edhe ta ndiqnin. Realisht fushata ka qenë digjitale për arsye të lockdownit. Edhe ka qenë shumë kënaqësi sepse më pas shumë njerëz e kanë ndjekur Bjorn në Instagram, falë kësaj fushate në cilën Bjorni mori pjesë. Po cilat janë planet që ka tani Bjorni? Si do veproni? Atëre, sigurisht unë dua të vazhdoj me muzikën dhe një nga ëndrat e mia ose ëndra ime është që unë kur të rritem të kem studion tjera muzikore dhe të shkruaj këngët e mia. Jo shumë rrejt. Edhe dhe Shqip, jo vetëm anglisht. Pa tjetë, pa tjetë, sigurisht. Mirë, Bjorn, të falenderoj shumë, zonja Esmeralda, është e vërtet kënaqësi që ju patëm, të falenderoj shumë që na këndove live. Po? Kënaqësia është e rona, normalisht Bjorni do vazhdoj të këndoj Shqip. Ju nëse dëshironi mund të edhe diçka, një këngë të Aleksandër Gjokës që e ka përpunuar tash në sekundin. Nëse keni dëshirë mund të interpretoj. Shpejt e shpejt mund të mbyllim kështu intervistën. Kënga është Imagjinoj. Po. Imagjinoje ëndrën e saj. Imagjinoj veshtrimin e saj. Andrën e saj, vështrim e saj, imaginoj, imaginoj, nuk është e le, dhe shprej me fjallë, sa herë se shumë, në kam shumë malë, ajo shumë largë, shumë largë jeton,
Gjellë barem Nësë mund të ka të lumë Bjorni, faleminderit shumë. Ishte një përmbyllje shumë e bukur intervistës tonë. Shumë suksese edhe një herë dhe të presim në Tiranë. Zonja Esmeralda, faleminderit. Ne kënaqësi jemi. Ju urojmë gjithë mirë. Ju përshëndesim. Mirupafshim, faleminderit. Ne vijojmë pak minuta publikitet, shihemi pas pak.